Mirë ndita, mi të mi të YouTube-it. Sot, do të prezentoj jakën se si mbaroj jaka dhe si doli jaka një jakë e thjesht, e cila vendos në kohën time, që vini me përpajset e zeza dhe jakat e barta. Dhe gjithmonë jakat e barta e kemi punuar me grek. Në qoftë se do të dini se si bëhet kjo jaka, unë e kam shpjeguar në kanalin e YouTube-it, Luiza Tori, atje mund më ndihni se si është bërë kjo jaka. Tasi pasi kam mbaruar jaka, kam bërë një model shumë të thjesht, një model i thjesht, është me kuj speshku, edhe kam bërë dhe me lice të përpara. Në qofë se doni, këtu në vënd të licës, mund të vini një kopse, mund të bërë të një manë të një kopse. Po unë e bëra me lice, zakonisht këshu i kemi bërë me lice, edhe këtë të si bëhet një akë, ma kështë përkuar një zonë, po ka një aroma që si e ka emri. Ja, edhe rikë këshu kjo, jaka. Ja dhe pjesa në mbrapa. Kjo është pjesa në mbrapa. Tani jakat mund t'i bëni me modelet si të dëshironi, ka modelet të ndryshme për të bërë jakat. Daj të bërë të më të thjeshtin, vetëm për t'a ditur se si fillojnë jakat. E i besha një blusë të zesti manekinit, për të parë do me thënë se si rri jaka në përpajset e zesa. Gjithmonë më ndihni në kanalin e YouTube-it Luiza Dori dhe atje do të gjeni modele të ndryshme. Në qoftë se keni ndonjë ide se çfarë doni të mësoni, mund të më lini koment në kanalin tim të YouTube-it. Këtë rypit që e ma kam lidhë në formë fjongo, i kam bërë dhe dy lule të vogla këtu. Mund t'i bëni lule, mund t'i bëni dhe në një gogël në formë bajame të mbushur me pambuk. Miru të gjofshim në video të radhës me modelet të tjera, ju falenderoj shumë që ju ndihni kanalin tim. Miru pafshim.